Që shprejt shtunës mbrëma, ne kemi një problem me Presidentin e Republikës. Problemi që Edi Rama ka me Ilir Metënej, që për herë të parë zgjodhi të ndaj me zë me publiku në parlament, është shkelja e kushtetutës si pas nga Presidenti i Republikës, duke mos dekretuar Sandër Leshin si minister. Kushtetuta i katë përcaktuara, një për një, e zeza mbi të bardhë, të 12 kompetencat e Presidentit Republikës. Dërto, nuk figuron gjykundi, kompetenca e refuzimit të kryeministrit. Si shembull që e kundërshton Metën, solli vendimin e ish presidentit Nishani për Xhafajn. Si që ka thënë dhe paraardhësi i Ilir Metës, për të dekretuar minister, mjafton të plotësosh kriteret që duhen për të bërë deputet. Dhe s'ka më sot asnjë objeksion, pse për general Sandër Leshin u kërkuan letra pastërtie si për asnjë ministër në historinë e Republikës. Në adresa të pa vizituara ndonjëherë më parë nga postieri i presidencës. Edhe pse presidenca prej të shtunës deklaron se argumentat Ilir Meta ja ka dërguar Edi Ramës në një letër, ku e lajmëroi se nuk do ta dekretonte Leshin. Kryeministri zbuloi shkresën duke thënë se brenda saj nuk ka asnjë argument apo referencë kushtetuese. Në cilësinë e kryetarit të Këshillit të Sigurisë Kombëtare, në mbështetje të kushtetutës, nuk krijoi bindjen e plot për t'i dhënë besimin e tij kandidaturës së zotit Sandër Leshaj si ministri i Brendshëm. Në mbështetje të kushtetutës, po se ku është mbështetja, këtu nuk thuhet. Rama nuk përjashton mundësinë që kreu i shtetit të jetë ndikuar nga zhvillimet brenda opozitës. Dhe ky duket hëpërhësi një keq kuptim i pafajshëm me kushtetutën në kërkim të një bindje të plot lidhur me ministrin e ri të brendshëm, në një moment kur gjendja e dëshpëruar e opozitës dhe humbja e plotë e qetësisë saj e shqetëson me plot drejt presidentin e Republikës. E pranon sfidën e hedhur nga presidenca që kreu shtetit të jap sqarime në një takim të mbyllur me deputetët. Mirë se të vi zoti president të na rrëfej gjithçka që e ka mbajtur për brenda, po mos qoftë ajo që më ka thënë mua. Çdo gjë mund ta përballoj, po një president që sharak nuk e përballoj dot. Por si një paralajmërim, ai e fton Ilir Metën të mos e thelloj Krisjen. Krisja në këtë rast nuk është personale. Krisja është kushtetuese. Dhe ne bëjmë çmos për ta ngjitur. Uroj që të gjejmë nga ana e Presidentit të Republikës dëshirën dhe durimin për të mos e çuar Krisjen në thyerje, që sigurisht nuk do jetë fundi i botës. Megjithatë, siç u shpreh edhe një ditë më parë, kryeministri ka ende shpresë që presidenti të ndryshojë bindjen për Leshin. Optimiste bën dhe firmosja e dekretit për Elidon Bendon këtë të martë në krye të shishit pas plot një viti. Dhe do t'i japim ca ditë kohë që ta bluaj këtë çështje dhe të punoj për të krijuar bindje të plot. Në fund një falënderim në duke i thatë por i përsëritur për Fatmir Xhafajn, përpara se parlamenti të votonte dekretin për shkarkimin e tij, ku nuk mungoi dhe vetë vota e ish-ministrit. Vlerësimi maksimal Edi Rama ka për Sandër Leshin si figurë që thotë se i duhet Ministrisë së Brendshme në këtë moment të luftës kundër krimit, korrupsionit dhe drogës.